Gati, eh? Gati, okay. Mësoni. Po, gati. Atëherë, Gjykata Shkodër, sa po konfirmoj mandatin e kryetarit të ri të bashkisë Shkodër, shu që neve nga pret punë e madhe për Shkodën që duam, për bashkin që duam. Ju falimderit. Zyri Pietri, me qënë se ishte kjo sanë që konfirmoj, tashme zyrtarisht po. Ka një datë ku zyrtarisht të drejtojnë? Duhet i shofim ma fatit, kur të pëtësohet mandati, a fati 4 vjeqar i kryetarit e bashkis, i ma në 2015, atëherë si pas procedurave standarde, do veprojmë dhe neve për bashkin Shkodër. Faleminderit. Ne takim me kryeministin, jemi zyrtarisht edhe drejtues politike çarkut të Shkodrës, një detyrë e re juaj. Do të jetë një përgjegjësi e shtuar kjo natyrisht. Patjetër që është përgjegjësi e shtuar, por sot jemi këtu për mandatin e kryetarit të bashkisë Shkodër. Faleminderit. Nëse zonja Voltana Demi, e cila ka deklaruar kryetar të djathtë që janë kryetar të ri, pra ju të jeni zgjedhur në mënyrë paligjshme pranë publikut ligjshëm, atëherë si do veprojnë nëse nuk bëni rrugë? Ne kemi një vendim gjykatës, kemi një vendim gjykatës, unë besoj fort tek institucioni, besoj fort tek vendimi i gjykatës. Ju faleminderit. Gjykata sot miratoi, siç tha dhe kryetari i bashkisë Shkodër, mandatin e zotit Vadim Peti, si dhe ktheu aktet. Një kërkesë paditë paraqitur nga zota Voltana Ademi, lidhe me procesin e zhvilluar në bashkinë e Shkodrës, i ktheu aktet si me të meta procedurale ligjore, me arsyetimin që në bashkinë Shkodër janë zhvilluar zgjedhje konform kodit zgjedhor dhe zoti Vadim Peti është shpallur kryetar bashkie në batin procesit të rregullt ligjor. Dhe kjo është në vendimin e gjykatës që ne sapo morëm. Faleminderit. Faleminderit.